tacitorit ninave primet më të urryera të njeriut është dyfytyrësia, ku njerëzit hiqen të mirë sa për sy e faqe. Dyfytyrësia është produkt i mosbesimit në ditën e ringjalljes. Ai i cili nuk është plotësisht i sigurt për ditën e ringjalljes është i kërcënuar nga kjo sëmundje zemre. Kjo bëhet e ditur edhe në ajetet e surës Maun dhe fillon me përgjigjeshtrimin e ditës së ringjalljes nga mohuesit e jetës në botën tjetër. Kështu përfundon me çështjen e dyfytyrësisë dhe shtirjen e mohuesve. Kjo sure e bekuar ka një kuptim shumë të thellë dhe vërteton se një nga pasojat e rëndësishme dhe detyrueshme të mohimit të ditës së gjykimit është rënja në granskën e dyfytyrësisë. Njeriu me dy fytyra dhe i shitur, shpërblimin e tij e kërkon tek falënderimi dhe vlerësimi nga të tjerët. Njeriu me dy fytyra ka lënë në harres vëmendjen ndaj Zotit dhe është nevojtar i vëmendjes së njerëzve të tjerëve të cilët kanë nevojë. E këtë nevojë ai e përmbush me pikpamjet e të tjerëve rreth tij. Ai nuk është i aftë të kuptojë faktin se bota është pamje e Zotit dhe ai është i gjithditur, lidhur me punët e ditura dhe të paditura të njerëzve, por punët e tij të mira nuk i bën për kënaqësinë e Zotit dhe as në rrugën për t'u afruar te Zoti, por për të tërhequr vëmendjen e krijesave dhe për këtë arsye Zoti shpërblimin ndaj këtyre njerëzve ja lënë në dorë atyre për të cilët ata vepruan. Besimtari i vërtet, i cili e konsideron Zotin të gjithditur, që di të dukshmen dhe të padukshmen për çdo punë që kryen për të tjerët, thot: ne ju shqejmë vetëm për hir të Zotit, për këtë nuk duam shpërblim e as falënderim. Surja Insan, ajeti 9. Për këtë arsye Zoti ka këshilluar këndimin e surës Ihlas si asnjë sure tjetër me qëllim që falsi namazit ta kujtojë që Zoti i madhëruar është një dhe i pashoqë. Duhet të mos i bëjsh atij shok, sepse shirku është gjunahi më i madh dhe nuk falet kurrë. Edhe dyfytyrësia është një lloj shirku.